ta mbyllim emision sonte me disa çuna artist. Në fakt një nga këngët do shohim tani një klip. E kanë bërë tre çuna, Anisketa, Fation Dini dhe Andi Stafuka. Ndërkohë që po të tre do dalin nga një Zoom, më tha Ledio, janë të tre në një ambient dhe do lidhen do jetë të tre në një ekran. Ndërkohë ja ku janë dhe çunat e tjerë. Anisketa, Fation Dini dhe Andi Stafuka mi mbrëma çuna. Ma kujtoni pak emrin e grupit, se harova. Treshat bën. Treshat. Po. Pa ty quhet klipi që keni që do promovoni sonte. Pa ty. Pa ty. Jeni pak larg dhe nuk ju shoh në fakt, jeni keni shumë larg kamerën, po nga që jeni tre vetë ndoshta. Po. Kjo është kishte problemi. Ta largojmë pak. Bugo, nuk ju shoh dhe nuk di me kë po flas tani atje dhe kush flet Andi, flet Fationi apo Enisi? Unë, Andi. Bravo. Andi e Fationi. Po, dhe në mes kush është? Fationi. Unë jo Fationi. A, Fationi në mes, po. Dakor. Para, digjo, më thoni para se shofim klipin, më thoni dy fjalë, për fabulën kush e ka bërë klipin, pra tekstin, muzikën dhe kush e ka realizuar, cila studio ka bërë videoklipin. Andi. Produksioni muzikor është realizuar po nga ne, muzika e... Andi Stafuga, Fation Dini, po ashtu dhe tekstit, dikuar nga në dëfim, edhe më tepër, juftoj që të ndjekim, edhe kaq. Je i madh, bravo. Të tre ju dinish duhet thoni, një kohësisht e kamera në vëllam të kuqe, kujdes, tre, katër. Ledio të lutëm. Bravo, pa ty Ledio, pa ty. E, pasën bërin dhe një performansa, po dy më duket live atje që una, Andi, do bërin performansa. Po, kemi performance, kemi dhe sef të premierë, qani kemi nëzirë dy serenata dhe i të bëjmë premierë sonë të tek ty. Po do i bëjmë me njerë pasi unë t'ju bëjmë një pyetësor për promovuar klipin tuaj më dërje, kështë shumë bukur të këngën, bravo. Po, tjetë, falënderit. Dhe intervisa sigurisht nuk mund të që e ndryshe përveç se pa ty. Go! E... Anisketa, a i thua asaj, pa ty as testi negativi koronës nuk më shion më? Pas testi koronës, po qalim, po, se da një kutovë, po. Fation Dini, a i thua asaj, pa ty edhe antidepresantët më duken si karamele? Ja. Ja. Andi Stafuga, a i thua asaj, pa ty qesh edhe kur më vjen për t'i qarë? Po. Anisketa, a i thua asaj, pa ty jeta është e mrekullueshme, për aq kohë sa t'i jep një arsye për t'u zhdukur? Jo, qani, jo kaq. Jo kaq. Fation Dini, a i thua asaj, pa ty as dëbora, as kripa e hedhur nuk më gëzon më? Nuk më gëzon më? Kripa, si shte? As kripa, as dëbora? Pa ty... As dëbora dhe as kripa e hedhur rrugve nuk më gëzon më. Jo, më gëzon. Dakor. Andi Stafuka, jo, Fation Dini. Jo, Andi Stafuka. A i thua asaj, pa ty dhe pa mandatin e tretë të Ramzit, s'ka më të ardhme. Ja, pa politik, jo. Jo. Anisketa, a i thua asaj, pa ty, zemër, as 25 prilli nuk ka më kuptim. Jo, si them shu jo, 25 prilli. Fation Dini, a i thua saj pa ty po rilind më i forë se sa rilindja? Ure, du të marrë një mandata një. Po apo jo? Jo. Andi Stafuga, a i thua saj pa ty as ministret e rilindjes nuk më hynë më në sy? Jo. Jo. Anisketa, a i thua saj, pa ty, më në fund më këthuje zëri, dhe kjo nuk është pak, në një vënd ku askush nuk thot ma asgjë. Po, qani, që do disa? Fation Dini, a i thua saj, pa ty, këngët e mia, do të mbetem pa tekst? Po. Po. Andi Stafuka, a i thua saj, pa ty, do të mbetem thatë, por tani nuk është koha për të lagur? Yeah.
Jemi shumë shumë mirë. Cila është performanca tani? Le dio, do shohim ndonjë video apo do bëjmë ndonjë live çunat? Video pak të shkurtër sepse kemi premierë çani sot dhe nesër publikohen tek kanali i Fole Publishing. Janë dy serenata në kontekstin e dashurisë. A? Kështu që i shohim ndoshta pak. Le dio, i kemi gati? Ishin tre shumë. Në kontekstin e serenatave, faktikisht çanin e kishim përgatitur për 14 shkurtin, disa problemet vogla me video lyriksin, që që ne i nxorëm sefte premier vetëm të kjo. Po, këto që janë këngë, nuk janë klipe, apo se këni bërë klipe akoma? Janë këngë, janë nga 1:32 bashkë, ishte një, e thash, pak më parë ishin në kontekstin e serenatës dashurisë, do dilin në 14 shkurt, por ne i nxorrëm premier dhe e lam të premtë me që ishim të premtë të kjo dhe e lam të premtë. Bukur, falenderit shumë. E, ju uroj gjithë mira suksese. Falenderit shumë. Miru pafshim treshat. Miru pafshim. Bam.